Viti që lan pas nuk ka qenë një vit i lehtë, me pasojat e tërmetit ende të ndjeshme dhe pandeminë. 2021-shi ka qenë një tjetër vit i vështirë për të gjithë, por sot, me rastin e festës së Krishtlindjes, qytetarët ursak kanë uruar nëpërmjet televizionit Adrianet. Besimtarë të krishterë apo jo, të gjithë sot kanë uruar njëri tjetrin për ditë më të mira. Dua t'ju uroj këtë shqiptarëve mbarësi, gëzua për shumë vjetë, të kenë shëndet, të kenë lumturinë për familjeve të tyre, edhe të hytë 2022-shi sa për mirë për gjithë. Gëzua për shumë vjetë Krishtlindjet për gjithë familjet, shumë urime për gjithë Shqipërinë dhe të mbara gjithë i uroj. Nëse s'ka urim sot, nuk mund të ketë ditë të vitit që mund të ketë një urim. Për sa më shumë paqe, për sa më shumë dashuri, për sa më shumë mirë kuptim. Lindja e Krishtit është lindja e shpresës, është lindja e bekimit, është lindja e mirësisë, është lindja e mirëkuptimit që duhet bashkoj njerëzit anë mban botës, por ne këtu në Shqipëri në një mënyrë edhe në një formë akoma më të veçantë për vetë situatën në të cilën gjendemi. Gëzuar për shumë vjet, gëzuar. Gëzuar Krishtlindjet për gjithë qytetarët, për gjithë botën. Viti i mbar inshallah. Gjithë të mirat, shëndet. Një vit i mbar, o Zot, për gjithë, mbarësi, paqe, dashuri. Kudo? Kudo? Shëndet dhe mbarësi për gjithë popullin. Ti urojmë të gjithë besimtarët gëzuar për shumë vjet, një vit qoftë një vit sa më i mbar, sa më i mirë dhe me shëndet edhe me mbarësi në punë, në familje dhe kudo. Ditë e shenjtë edhe shpresoj që të jetë frymëzim për njerëzit e mirë dhe gjithë ata që aspirojnë që të kenë gjëra vetëm pozitive, njëjtë edhe për komunitetin dhe për shoqërinë. Urime edhe gëzuar. Urime edhe gëzuar për gjithë besimtarët, po edhe për ata që nuk janë të fesë krishtere, për një Krishtlindje sa më të bukur, sa më të këndshëm, edhe për vit i ri, sa më të mirë sa kuq që ka kaluar. Gëzuar Krishtlindjet. Me këto urim bashkohet te televizioni Adrianet. Gëzuar Krishtlindjet për të gjithë.